Sezoni turistik në Velipoj ka që në datën 16 qershor që është hapur zyrtarisht. Natyrisht që për një sezon të mbarë kërkesat dhe nevojat janë gamë të ndryshme sa I përket plotësimit të kushteve dhe nevojave në këtë plazh. Fatmirësisht në Velipoj deri tani nuk është shënuar asnjë humbje jete, përveç disa pushuesve që kanë rrezikuar jetën e tyre dhe janë shpëtuar nga pushues të tjerë. Në lidhje me këtë temë, Vasil Trebicka, trajneri I vrojtuesve të plazhit, shprehet se janë trajnuar rreth 30 vrojtues plazhi dhe sipas tij, çdo biznes që operon me shezlone tashmë duhet të kishte vendosur secili vrojtuesin e vet. Këtë vit kena një numër në rritje, kena finalizu një numër për 30 vetave, të sponsorizum nga qytetata Gjermane Gjithë. Është një sukses në krahasim me vitin e kaluar, por që normalisht kërkesat janë gjithmonë në rritje, kërkohen prap më tepër dhe një kurs do t'i vazhdojmë. Shumë I dobishëm edhe për biznesin, në krahasim me plazhe të tjera shumë pak, paktën e numër, edhe që besoj që duhet më tepër kërkesë. Çdo biznes sipas tij duhet të sjellë personin që mendon ta pozicionojë në këtë post në mënyrë që të evitohen edhe tragjeditë. Bashkëpunimi është, por që I ngjelet në dorë bizneseve që t'i ofrojnë këto vrojtuesa plazhit dhe normalisht që ndihmojnë task forca të bëjnë kontrole më të forta dhe duhet më tepër kontrole në mënyrë që edhe viktimat kena më pak. Jena kaloj muaj I parë dhe janë pothuajse 5 viktima në gjithë plazhet e Shqipërisë, por edhe javën e kaluar po atë më dhan Velipoj. Pothuajse të mbytur, kështu që duhet më shumë kontroll, më shumë mbështetje nga task force. Ndërkaq Trebicka I propozon autoriteteve përgjithëse që kullat e vrojtimit të vendosen në vit të parë dhe jo aq larg vijës bregdetare. Ato kulla nuk janë për plazhet tona, ato kulla as të larta, as të larg nga bregu, janë për oqeanin. Në mënyrë që shohim më larg, shohim. Ne na duhet në vijën e parë të çadrave, në mënyrë që vrojtuesi I plazhit të asistojë sa më shpejt në rastet e më emergjente që kena në ditë. Kështu që nuk është të thonë që të kena një kull, e rëndësishme është vrojtuesi plazhit të jetë prezent në vijën e parë të çadrave, jo kulla nga 3 metra dhe nga 50 metra larg nga vija bregdetare. Vasil Trebicka bën me dije se interesimi I rinjve për të kryer kursin e vrojtuesve të plazhit ka qenë I kënaqshëm, teksa thotë se kurset për vrojtuesit e plazhit vazhdojnë.